Institucione publike, nyje dhe mbikalime janë hapësirat ku artistët ftohen që të marrin pjesë në konkursin e parë ndërkombëtar, realizimin e 18 veprave të artit. Çdo aplikant apo grup aplikantësh mund të paraqitet jo me një vepër, por deri në 3 vepra. Faza do të zgjasë 45 ditë, pra deri në datën 7 gusht. Tu do të bëhet vlerësimi më pas i kësaj faze, që është faza e projektit DES. Do të mblidhet juria, e cila do të filloj dhe do të përcaktoj një short list për të vazhduar në fazën e dytë. Parashikojmë që në 2 shtator të kemi shpalljen e fituesve. Për çdo projekt kur është e nevojshme, do të ngrihet një grup pune, ku përveç artistëve do të përfshihen arkitekt, urbanist, inxhinier dhe ekspert të fushave të ndryshme. Nuk kemi vënë asnjë lloj limiti për materialet, për asnjë lloj limiti, që nga propozimet më ekstreme deri ke propozimet për të bërë një statuë në bronz janë të mirëpritura. Të bëni konsultat e duhura se ku do preken këto hapësira, se jo gjithçka dhe jo gjithkund duhet prekur në rastin e një rrethrotullimi, ka të bëjë me sigurinë, ka të bëjë me mos shpërqendrimin e, kështu që gjitha këto janë pjesë e punës që do bëni ju. Rama tha se në të ardhmen do t'i kushtëzojnë institucionet publike që një pjesë të vogël të buxhetit ta përdorin për blerjen e veprave të artit me qëllim mbështetjen e artistëve. Të filloi hapasabi të funksionoi si një mekanizëm i cili gjeneron dhe një fond për të blerë vepra nga artistët. Po kjo në një fazë, në një fazë të dytë, që do thot të kushtëzojmë financimet publike të institucioneve me një përqindje të vogël, por që nuk është e vogël në krahasim me fondet, për të blerë vepra arti nga artistë. Ky projekt është inspiruar dhe referuar Agjencisë së Artit për hapësirën publike në Suedi. Kreu i qeverisë premtoi se do të kthehet në traditë. Lajmi më i shpejtë në celularin tënd.